është përkujtuar sot në qytetin e Durrësit, 29 tori i vitit 1923, data që sjell në kujtes të rinjt patriotik dursak që u internuar në kampet e përqëndrimit nazist gjatë luftës së dytë botërore. Kryetarja e emëruar e Bashkisë së Durrësit, Emiriana Sako, deputetja Klodiana Spahiu, drejtues institucionesh në nivel vendor, familjar të rënëve në luftë, u bën bashkë sot në memorialin simbol për të përkujtuar ata të rinjt dursak që me sakrificën e tyre dhanë një mesazh të rëndësishëm, atë të luftës për liri. Të pranishmit u mlodhën në shenjë nderimi për veprën patriotike të rinjve, ndërsa Adrian Gura, drejtor i artit, kulturës, rinisë, sporteve dhe komuniteteve fetare në bashki, u shpreh në fjalën e tij se sakrifica e atyre që dhanë jetën mbetet një mesazh i rëndësishëm për të gjitha brezat. Sakrificat e këtyre të rinjve mbetën një mesazh i fuqishëm për të gjithë brezat që duan Shqipërinë. Ne kujtojmë me respekt të thellë ngjarjet dhe protagonistët që e shkruan atë histori të lavdishme të luftës nacionale shqiptare, duke reflektuar për lirinë, vlerat e saj në jetën që bëjmë, shoqërinë ku jetojmë, botën që po ndërtojmë. Një ndër momentet ku secili nga ne sjell prej nesh të shkuarën dhe ndërton mbi të ardhmen. Mirënjohje, respekt për ata të rinj që i bën rezistencë antifashiste dhe vuajtën në burgjet e kampeve të përqendrimit nazist. Ndërsa Isuf Shehu, kryetar i organizatës së veteranëve të Lanç në rajonin numër 3, solli në vëmendje emrat e familjarëve dursak që ka dhënë kontributin e tyre të çmuar në çlirimin e vendit. Janë herojt Muj Ulçinaku, Kozma Nushi, Malik Muço dhe pioneri 15-vjeçar Methasa. Janë dëshmorët e parë të Ladnoga, Dalip Tabaku, Aleksandër Goga, 294 dëshmorë, për të cilëve 130 nga qyteti Durrësit. Për këtë flasin mbështetja e luftës nga banorët me ndihmat financiare dhe materiale, dëshmojnë burgosjet e mbi 230 të rinjve, kampi të internumeve në Porto Romano, brenda se cilit vuni ndëshkimin shnjërzor mbi 1200 të burgosur. Më pas të gjithë të pranishmit u përkullon për para lapidarit simbol për të rinjt që bën rezistencën antifashiste dhe vuajtën në burgjet dhe kampet e përqendrimit nazistë.